Bazilika e Shëngjonit në Laterano e njohur edhe si katedralja e Romës është kisha nën e dioqezës e Romës. Së fund ajo ka hapur dyrët për vizitorët. Kjo rihapje është një përgjigjën dhe kërkesës sa ati të shenjët për të vënë në dispozicion të turizve, qytetarve të Romës dhe të gjithë botës një palat që ka shënua ndër peryudet më të rëndësishme të tranzicionit të historisë të kishës, dhe rridhimisht të botës dhe italisë. Godina është e lidhur me perandorin Konstantin, të cilit i atribuohet merita e ndalimit të persekutimeve kundur të kryshterve. Fino al 1300 sta la residenza dei papi, poi il papa si sposta ad Avignon. Deri më 1300-ën ka qenë rezidenca e papës derisa ati i shenjtë u transferua në Avignon. Ndaj kjo zonë që ishte periferike, mbeti një zonë që kur papa u kthye e gjeti të braktisur të kapluar nga krimi dhe të degraduar. Ndaj papa u transferua në Vatikan dhe disa konklava festohen në kurin e palatit kujrinal ishte papa Sistu si pesti që donë të të rikëthente dhe të rindër të këtë palat. Vizitorë do të mund të shohin dhomën e ngrënjes, atë të gjumit dhe kapelën private ku dy faltore të arta të mbuluara nga tapicerit e lashta që ndrojnë pranaltarit.